Delegacioni i Kosovës në Bruxelles, ai i nivelit politik i udhëhequr nga kryeministri Isa Mustafa dhe i nivelit teknik të udhëhequr nga ministra për dialogun Edita Tahiri, është reduktuar në këtë raund të dialogut me Beogradin të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Një gjë e tillë është kërkuar nga kryeministri Mustafa me qëllim të reduktimit të shpenzimeve në udhëtime. Kështu të paktën arsyetohet Sokol Havolli, shefi i kabinetit të kryeministrit Mustafa. Por pas sharuar se çfarë ka qenë më përpara përbërja e delegacionit të Kosovës në dy nivelet dhe çfarë ka qenë ajo e të hënës dhe të martës në udhëtimin në Bruxell. Kërkohet që të shkojnë ekipet të cilat merren direkt me temat cilat për cilat edhe realizohet udhëtimi, nëse është një udhëtim për pjesën e negociatave në Bruxell, atëherë edhe ekipi përbëhet vetëm prej stafit kyç i cili duhet ti përkrahet edhe nivelin politik edhe nivelin teknik për procesin e negociatave. Nëse ka udhëtime tjera natyrës tjetër, atëherë gjithmonë i përshtatet profili i stafit ose atyre shërbys civil ose atyre politik me qëllim të racionalizimit të shpenzimeve që t'jen ekipe më kompakte, më dvogla dhe me më pak shpenzime. Si pas raportit 6 mujor të Ministrisë e Financave në periudhën janar-qërshor 2015, ka patur rënje të shpenzimeve të udhëtimeve, krahasuar me dy vjetet e më parshëm, to shpenzime kanë pësuar ndryshim për -12%. Shpenzimet e udhëtimit për janar-qërshor të vitit 2015 kanë qenë 5.570.000 euro, në vitin 2014 janë ulur në 4.930.000 euro, derisa në vitin 2015 për udhëtime janë shpenzuar 4.340.000 euro. Krahasuar me vitin e kaluar, është ulur për 590.000 euro, ndërsa krahasuar me vitin 2013 është ulur për 1.230.000 euro. Vetëm zyra e kryeministrit krahasuar me vitin e kaluar të të njëjtës periudhë ka ndryshuar për -29% shpenzimet e udhëtimit, që i bie se ka ulur këtë kategori të shpenzimeve për 58.681 euro.